Presim pak sekonda derisa të gjitha mediat në fakt të bëhen gati, në mënyrë që të marrim edhe qëndrimin e Taulant Ballës pas kësaj seance të fundit për këtë vit. Besoj se qoftë ju, qoftë qytetarët shqiptarë, e sotmja nuk është një lajm i ri, asgjë e re nga fronti i lindjes. Po kujtoja sot plot 8 vite më parë në të njëjtën datë 18 dhjetor 2017 e njëjta pamje në Kuvendin e Shqipërisë. Atë ditë zgjidhej prokurori i përgjithshëm Arta Marku. Sot pas 8 vjetësh në të njëjtën datë bënte betimin avokati i popullit Endri Shabani, një kandidat për avokat populli i propozuar ekskluzivisht me firmat e deputetëve të Partisë Demokratike, mes tyre udhëheqës të lartë të asaj që ka mbetur nga Partia Demokratike. E njëjta situatë sot pas 8 vjetësh, ripërsëritur, ka ndodhur të njëjtat pamje dhe në dhjetor 2018, nëse mbani mend. Shqiptarët e dinë se sa herë që duket qartë që protestat nuk kanë frymë, nuk kanë pjesëmarrje, duhet t'i vëmë zjarrin parlamentit që të na vinë njerëzit në protestë. Shqiptarët e dinë fare mirë se kush e udhëheq, kush i jep urdhrat për të gjitha këto imazhe dhe fotografi që i bën dëm Shqipërisë. I pashë që sulmuan avokatin e ri të popullit, u munduan ta pengojnë avokatin e ri të popullit të bëjë betimin, edhe pse vetë e kanë firmosur dhe propozuar. Megjithatë, populli shqiptar ka një shprehje të bukur, qentë le të lehin, karvani ecën përpara, karvani i Shqipërisë europiane ecën përpara. Dua ta përgëzoj sot vendimin e djeshëm të Bashkimit Evropian për të hequr një pjesë të masave sanksioneve ndaj Kosovës dhe ky është lajmi më i mirë për gjithë shqiptarët. Po e dini, sa herë që Kosova ka një festë, sa herë që Kosova ka një festë, Saliu, ta mbaroj, ta mbaroj, ta mbaroj, vetëm ta mbaroj këtë. Po, kemi një marrëveshje bashkë, unë i përgjigjem gjitha. Pra sa herë që Kosova ka një festë, nga 91-shi e deri më sot, Saliu e bën një dëm në Shqipëri. Dhe dëmi i imazhit sotëm lidhet pikërisht me gëzimin e djeshëm për Kosovën. Zoti Balla, Shqipëria si një vend europian, si ish ministri i Brendshëm, si ndjeni ju kur nga hetimet e prokurorisë posaçme ka dalë që një biznesmen është marrë peng dhe dyshohet se një punonjës policie, ku ka qenë pjesë e policisë kur e keni drejtuar dhe ju, është i përfshirë në këtë pengmarrje. Keni një koment për këtë Shqipërinë europiane? Unë gëzohem sa herë që SPAK-u realizon operacione, edhe kur kam qenë ministri i Brendshëm, edhe ministër shteti, edhe kryetar grupi, dua mezi prisja sot që të kishim një debat për luftën kundër kriminalitetit, e kishte kërkuar opozita, unë e kisha miratuar me konsensus, por e vërteta është që të gjithë e dim fare mirë se SPAK-un e mbështet vetëm një forcë politike qartazi, që është Partia Socialiste. Po flasim për aktin. Po flasim për aktin. Dhe keni një koment dhe po një sekondë se ka një pyetje. Po ka një pyetje. Jo. Po fal. Patjetër unë do i përgjigjem të gjitha. Me qetësi dhe dashuri thoshte dikush. Si ministri brendshëm, ish ministri një ndërgjegje e mbështes fuqimisht, ju e dini fare mirë, ka qenë prioritet i imi si ministër, është prioritet i zonjës Koçiu si ministre, pastrimi i policisë nga gjithë këta elementë. Po pastrimi i politikës nga këto elementë. Ndërkohë që ju ishit tash përgjigja pyetjes tuaj, të pëlqen, s'të pëlqen, kjo është përgjigja. Zoti Noka tani që ju, zoti Hoxha dhe tani respekt, zoti Hoxha dhe zoti Çuçi jeni shkarkuar nga Ergys Agasi. Respekt për Esionin. Zoti Balla, pyetja ime është me kaq gëzim edhe nesër të lejoni që SPAK-u të arrestojë kolegën tuaj Balluku sepse ju thatë që e mbështetni SPAK-un në çdo rast. Vlen kjo për Kuvendi apo vlen për politikanët? Kuvendi i Shqipërisë e ka qartazi të përcaktuar gjithë procedurën që do ndjeki, me gjithë klithmat, ulërimat e Gazmend Bardhit, Kuvendi i Shqipërisë Siç e përcakton procedura, nesër fillon procedura. Ne dimë procedurën, nuk dimë vendimin politik zoti Balla. Po pse, pse, po, e para është që ky është ky ky po ky është ky është një rast, ky është një rast ku Kuvendi i Shqipërisë do duhet ta kryejë procedurën sipas kushtetutës dhe sipas procedurës së përcaktuar. Do ta do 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 i kemi do e kemi komunikimin dhe për këtë çështje pasi të fillojmë procedurën. Kemi gjë tjetër, gëzuar festat gjithëve dhe ju kameramanëve shumë mirënjohje se ju bëni punë të madhe. Faleminderit. Faleminderit.